Partia Demokratike në Durrës e ka përmbyllur tashmë fazën e tërheqjes së propozimeve nga strukturat e veta me qëllim përzgjedhjen e kandidatit, me të cilën demokratët dhe partnerët e tyre të koalicionit do të përfaqësohen në zgjedhjet vendore të 21 qershorit. Propozimet e mbledhura kanë formuar një grup kandidatësh të mundshëm, të cilët janë pandyshim edhe ndër potencialet më të mira që Partia Demokratike i ofron qytetit. Ndër të propozuarit është edhe Ardian Muka, aktualisht antari kryesisë së Partisë Demokratike në Durrës. Muka në këtë gar vjen me kontributin e tij politik, por edhe me kapacitetet e tij profesionale si një urbanist i kualifikuar. Njëkohësisht ai ka edhe një eksperiencë të konsiderueshme si administrator në fushën e sipërmarrjes private. Procesin e zhvilluar brenda Partisë Demokratike, Muka e vlerëson dhe e cilëson si thellësisht demokratik, duke e konsideruar një garanci për përzgjedhjen e kandidatit më të mirë. Partia Demokratike e Durrës ka zhvilluar një proces thellësisht demokratik, që ishte propozimi për kandidatin për kryetar bashkie. Kjo në kuadrin e zgjedhjeve lokale që mban në qershor të këtij viti. Ky proces ishte një proces, siç e thash, thellësisht demokratik, u zhvillua nga celula bazë, nga seksionet e Partisë Demokratike në të gjithë degën tonë, kaloi në një farë, po flasim për zgjedhje, në grup seksionet dhe të gjithë elementet që u propozuan dolën për seleksionimin final nga kryesia e degës. Thënë këtë, Partia Demokratike nxorri nga radhët e saj plot 83 propozime. Do me thënë një shtrat shumë të mirë nga ku kryesia e Tiranës, e cila pastaj do bëjë përzgjedhjen finale, do ketë mundësi të marrë kandidatin që ato do gjykojnë që do të jetë më i miri, po flasim. Natyrisht unë isha pjesë e këtij procesi nga fillimi, gjithashtu duke qenë një antar kryesie, isha pjesë e procesit edhe në zhvillimet e tij. Mund t'ju garantoj që ishte shumë demokratik, dhe u vërtetua edhe një herë që Partia Demokratike arriti të përfith nga elementet e saj, besoi pjesën më të mirë. Ndërkohë, figurat që janë propozuar si kandidat të mundshëm të Partisë Demokratike, Ardian Muka i konsideron si tregues të potencialit dhe kapaciteteve që kjo forcë politike ka. Natyrisht, duke pas parasysh që qyteti i Durrësit është një qytet me një bazë, me një thesut të djathtë, nga ku Partia Demokratike thith elementin, thith atë pjesën jetësore të saj, dhe ishte normale, dhe kjo u tregua dhe në këtë rast, që propozimet që erdhen ishin të një spektri mjaft të gjerë. Aty po të shikosh zonjat dhe zotrit që janë propozuar, janë autoritetet në fushat e tyre, janë antarë Partisë Demokratike, antarë të kryesisë Partisë Demokratike të Durrës, si kurse edhe personazhe nga shoqëria civile, të cilat me të vërtetë kanë nderuar, po themi, këtë panel që është propozuar. Propozimet, pavarësisht se erdhën 83 në DEG, në kryesinë e Tiranës kanë shkuar civite 11. Kështu që besoj dhe uroj që një nga këto 11 propozime që kanë shkuar në degën në kryesinë e Tiranës, do të jetë kandidatura më e mirë që ato do gjykojnë pastaj, që do vip edhe për pjesën e kryetarit të bashkisë në Durrës. Këtë garë brenda Partisë Demokratike, Ardian Muka e shesi një forum, prej nga ku do të dalë edhe kandidati për zgjedhjet vendore në bashkinë e Durrësit. E në këtë forum për zgjedhës, Muka sjell edhe këndvështrimin e tij për kandidatin përfundimtar, por edhe për zhvillimin e qytetit. Në këndvështrimin tim, kandidati për kryetarin e bashkisë duhet të jetë një figurë politike, por njëkohësisht duhet të jetë dhe një menaxher i mirë, duke pas parasysh që do menaxhoj fatet dhe jetën e qytetit. Unë them që duhet të jetë një ndërthyrë e këtyre të dyjave. Thon këtë, natyrisht duhet të jetë një, po flasim, një menaxher i suksesshëm. Në këtë pikë, ky sukses nuk duhet të ketë ardhë pasi të jetë bërë kryetar bashkije, apo deputet, apo pjesë e politikës.
suksesi në aspekt menaxherial flas, duhet të ketë ardhur normalisht nga jeta e tij. Mund të jetë menaxher ti, të ketë nga fushat private ose edhe nga fusha nga fusha publike, zhvillimet publike. Në projektin si e shoh unë, në projektin politik që duhet ketë kjo figurë, natyrisht duhet jetë ndërthurur edhe me një filozofi ekonomike. Natyrisht që figura e kryetarit bashkisë, në qoftë se do të ishte një ndërthurje këtyre të dyjave, do të ishte zgjidhje perfekte. Në rastin tim unë jam urbanist. Dhe urbanistika është një shkencë që merret me zhvillimin e qytetit. E thëm kjo, profesioni do përputhe shumë mirë me atë çfarë është kërkesa po flasim, ose do ishte një cilësi më shumë për këtë figurë që neve pretendojmë të zgjedhim. Natyrisht, unë jam pjesë e strukturës Partisë Demokratike, jam antar kryesie, dhe një ndërthurje këtyre dyjave do të sjelli atë që unë mund të them mesazhin. Natyrisht që mesazhi do të jetë që qyteti nesër ka nevojë për një ndërthurje të estetikës dhe zhvillimit, të ruajtjes arkeologjisë, por zhvillimit ndërtimit, të zhvillimit turizmit, por mos shkeljes ndotjes normave të ambientit dhe gjitha zhvillimet që kanë lidhje me këtë fushë. Natyrisht jam disa pilastra kryesor ku duhet mbështetemi. Kjo ka lidhje me planifikimin urban, ka lidhje me administrimin urban, ka lidhje me jetën urbane të qytetit. Gjitha këto mbrapa mbanin fjalën urbane, thashë dhe kjo shkon komplementare me atë që është dhe profesioni im. Megjithatë thashë që unë uroj që kandidaturat që kanë dalë dhe që janë përcjellë edhe në kryesinë e Tiranës, të përzgjidhet më e mira. Uroj që të jetë nga Partia Demokratike, mos jetë pjesë këtyre trafikimeve të vogla politike që bëhen në momentet e fundit, sepse e thash, edhe qyteti e kërkon dhe baza e Partisë Demokratike fuqishëm na e ka përcjellë këtë mesazh gjatë procesit demokratik që neve kaluam.